12 nxënës të shkollës së mesme në Shupenz u helmuan gjatë orës së mësimit. Nxënësit u nxorën me urgjencë nga klasa dhe u dërguan në spital pasi shfaqën komplikacione. Nxënësit tha se pasi hynë në klasë pas orës së pushimit, ndjen një aromë të fortë. Dyshimet e parë janë se njëri prej tyre ka hedhur sprajt. Burimet e policisë konfirmuan se numri nxënësve që morën ndihmë mjekësore është 10, dy prej tyre shfaqën probleme më të mëdha.